Procesi i digitalizimit të materialeve që pasqyrojnë jetën dhe veprimtarinë artistike të këngëtarit lirik Gjergj Sullioti ka nisur me synimin për të ruajtur dhe promovuar trashëgiminë e tij në muzikën shqiptare. I lindur në 29 gusht të vitit 1950 në Korçë, në një familje me tradita artistike, Sullioti u formua në Akademinë e Arteve dhe u bë një nga zërat më të spikatur të skenës operistike shqiptare. Ai u afirmua si solist në teatrin e operas dhe baletit, duke interpretuar role të rëndësishme në opera të njohura, si Traviata, Tosca, Rigoletto dhe Skënderbeu. Paralelisht me karrierën operistike, ai u bë i njohur dhe për pjesëmarrje në festivalet e këngës, në radio televizioni shqiptar, ku u vlerësua me çmime për interpretimet e tij. Pas ndarjes nga jeta e Gjergjit dhe me që këtë vit u bën 2 vjet që Gjergji s'është më në shtëpi, neve u detyruam të hynim në dhomën e tij, pasi kishim emocione të veçanta dhe kemi filluar procesin e digitalizimit në rast të parë të gjitha fotografive të cilat ai disponon, janë fotografi nga premierat e veçanta që ai ka bërë në Teatrin Kombëtar të Operës dhe Baletit për afër 30 vjet, nga koncertet e majt, nga festivalet e radio televizionit, po dhe nga momentet e koncerteve të tija private, si brenda dhe jashtë shtetit. Të gjitha këto do kalojnë procesin e digitalizimit. Kemi filluar një iniciativë të veçantë të mirëmbajtjes të kostumeve, disa nga kostumet që janë bërë shfaqje të veçanta ose disa nga sendet që Gjergji ka pasur, këpucët që ka performuar rolin e tij të parë, që është Berberi i Seviljes në Teatrin Kombëtar të Operës dhe Baletit, dhe disa nga kostumet, siç është kostumi Lonit, ose dhe kostumet të tjera që ai ka bërë koncerte. Janë disa trofe të veçanta, të cilat kanë qenë çmime nëpër festivale, si kombëtare si dhe ndërkombëtare. Të gjitha këto po risillen, po përpunohen që të jetë gati një mini ekspozitë, do thoja, në fund të vitit ose në fillim të vitit të ardhshëm. Gjergj Sullioti u nda nga jeta 2 vite më parë, duke lënë pas një trashëgimi të pasur dhe një emër të respektuar në muzikën vokale shqiptare.